Uncilis si pas Gjonit, kapitulli 14. Aleluja. Le të shojmë vlezër se çfarë do të na japë Zoti sot nëpërmjet fjalës. Zemra juaj mos u tronditë. Besoni në Perëndi dhe besoni edhe në mua. Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Përndryshe do t'ju thoja, unë po shkoj t'ju pregatis një vend. Dhe kur të shkoj e t'ju pregatis vendin, do të kthehem dhe do t'ju marë pranë meje, që aty ku jam unë të jeni edhe ju. Ju e dini se ku po shkoj dhe e njihni edhe udhën. Toma i tha Zot, ne nuk e dim se ku po shkon, pra si mund ta njohim udhën. Jezusi i tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek ati veç se në përmjet meje. Po të më kishit njohur, do të kishit njohur edhe atin tim, që është tani e njihni dhe e keni parë. Filipi i tha Zot, na e trego atin dhe na me jafton. Jezusi i tha, ka kaq kohë që unë jam me ju dhe ti nuk më ke njohur akoma, o Filip. Kush më ka parë mua, ka parë atin. Si vallë po thua na e trego atin? A nuk beson se unë jam në atin dhe se ati është në mua? Fjalët që po ju them, nuk i them nga vetja, ati që qëndron në mua është ai që bën veprat. Më besoni se unë jam në atin dhe se ati është në mua, në mos më besoni për shkak të vetë veprave. Në të vërtet dhe të vërtet po ju them, kush beson në mua do të bëj edhe ai veprat që bëjunë. Madje do të bëj edhe më të mëdha se këto, sepse unë po shkoj tek ati dhe çfarë do të kërkoni në emrin tim do ta bëj që ati të përlëvdohet në birin. Në qoftë se do të kërkoni diçka në emrin tim, unë do ta bëj. Amin. E falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Për fjalën që është ngushëlluesi ynë, ushqimi ynë, lavdi emrit shenjtë. Zoti ju drejtohet të gjithë besimtarve, mos zemra juaj mos u tronditë. Lavdi Zotit. Mos tronditet zemra e besimtarit. Për çfarë thot Zoti zemra juaj të mos tronditet? Është shumë e rëndësishme që besimtarit të kuptojë vlezër që ardhja e Jezus Krishtit soli diçka të re në zemrën e njeriut. Nuk është më si gjithë të tjerët, por shpresa e madhe, e falenderojmë Perëndin, për një jetë të përjetshme në praninë të Zotit, kur orëzohet motra dhe vlezër, aleluja, vetëm në Jezus Krishti. Dhe Jezus Krishti erdhi pikërisht, motra, vlezër, aleluja, që asnjë njeri të mos tronditet nga çfarë do lëgjaje që ndodhen në këtë jetë, sepse dashuria e Perëndisë është shumë e madhe për njeriu, për krijesën më të dashur që e krijoi Perëndia për të jetuar përgjithmonë në praninë të Perëndisë. Mëkati
e largoi njeriu nga Perëndia. Por tha shpresa jone madhe me ardhjen e Jezus Krishtit iqet mëkati nga njeriu, motra dhe vlezër, çdo njeri që beson në të, iqet mëkati nga njeriu, kjo pengesë që ka njeriu për të takuar Perëndin dhe për të qëndruar në përjetësi në praninë të Zotit, iqet kjo pengesë, vlezër, lavdi Zotit, dhe çfarë bëhet në përmjet Jezus Krishtit, krijohet lidhja përsëri me Perëndin. Prandaj Zoti thotë, zemrat tuaja të mos tronditen. Për një shpresë të madhe. Dhe shkoni si thotë. Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Për këtë erdhi Jezus Krishti, motra dhe vlezër, që çdo njeriu t'i jap të kuptuarit që është thirrur nga Perëndia, Perëndia ka dashuri për te, dhe çfarë do të bëje, do të flijoje birin e vet Jezus Krishtin, që njeriu, motra dhe vlezër, aleluja, të kthehet përsëri në praninë e Zotit, në praninë të Perëndis. Prandaj këtu thotë, në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Përndryshe do t'ju thoja, unë po shkoj t'ju pregatis një vend. Që do thotë, ka kohë, motra dhe vlezër, aleluja, është një kohë që do të kalojmë, deri kur, shkoni si thotë, dhe kur të shkoj dhe t'ju pregatis vendin, do të kthehem dhe do t'ju marrë pranë meje. Këto janë fjalë të Jezu Krishtit, motra dhe vlezër, aleluja, fjalë të Perëndis. Kam ardhur të heqë mëkatin e botës, ja qëngji që heqë mëkatin e botës, motra dhe vlezër, aleluja, tha gjoni. Kam ardhur të heqë mëkatin e botës dhe ta kthej njeriu, motra dhe vlezër, aleluja, në praninë të Perëndis. Kur të shkoj dhe t'ju pregatis vendin, do të kthehem. Çfarë na premton, motra dhe vlezër, fjala e Perëndis këtu sot? Që Jezus Krishti do të kthehet. Lavdi e emrit shenjë. Dhe kur të kthehem, do t'ju marrë pranë meje. Nuk do t'ju shkëputu me askush, nuk do shkëputemi me. Kur, thot motra dhe vlezër, aleluja, do t'ju marrë pranë meje. Aty ku jam unë, do t'i jeni edhe ju. Kjo shpresë, motra dhe vlezër, të mos tronditë, thotë zemra tuaja, të mos tronditë zemra tuaja, sepse kjo shpresë është e gjallë. Për këtë ka ardhur Jezus Krishti. Dhe çdo njeri që e ka njohur, motra dhe vlezër, Jezus Krishtin, e ka këtë shpresë, e pastron veten e vet nga çdo lloj gjeje, nga çdo lloj lidhje, motra dhe vlezër, që i bëhet pengesë për çfarë? Që aty ku jam unë të jeni dhe ju. Kjo është shpresa e të gjithë atyre që e duan Perëndin, motra dhe vlezër. Të jetojnë në praninë të Perëndisë. Ju e dini se ku po shkoj dhe e njihni udhën. Toma i tha, Zot,
Ne nuk e dim se ku po shkojmë, pra si mund ta njohim mudhën? Ne nuk dim asgjë nga këto që po thua. Si mund të shkojmë atje ku ti po na premton? Ne nuk njohim, thot Thomari, motra dhe vlezër, aleluja. Jezusi i tha, unë jam udha. Vetëm në përmjet Jezus Krishtit, motra dhe vlezër, njeriu gjen rrugën e dur. Nuk ka rrugë tjetër, thotë, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Ai që kërkon të gjej rrugën, motra dhe vlezër, aleluja, për të jetuar përgjithmonë në prani të Perëndisë, nuk ka rrugë tjetër që të jetojë, sepse unë jam jeta, thotë Zoti, por e vetëmja rrugë është Jezus Krishti. Është shumë rëndësishme që njeriu të njohë Jezu Krishtin. Njohja e Jezus Krishtit, vlezër, do të jetë vazhdimisht, do të jetë një njohje në përjetësi, motra dhe vlezër, aleluja, por shpresa e të krishterit, thotë motra dhe vlezër, aleluja, është shumë e madhe në Jezu Krishti, sepse Jezus Krishti erdhi dhe ne e pamë, erdhi në jetën tonë dhe veproi, veproi dhe ndryshoi gjërat të mëdha në ne, për të na bindur që kjo shpresë në Perëndia, motra dhe vlezër, të jetë e madhe, për të na bindur që jo ti, por unë të gjeta aty, thotë Zoti, unë të thirë aty, dhe Zoti është ai që kujdeset për ty. Askush nuk vjen te kati veç se nëpërmjet meje. Askush nuk mundet, motra dhe vlezër, ti drejtohet atit ose të shkojë tek ati, thot, veç se nëpërmjet meje. Api parë është të njohësh Jezu Krishtin dhe Jezus Krishti të veprojë në ty, që ti të mundesh në përmjet Jezus Krishtit të ecësh, të njohësh Perëndinë, motra dhe vlezër, aleluja. Po të më kishit njohur, do të kishit njohur edhe atin tim, qështë tani e njihni dhe e keni parë. Është shumë rëndësishme të njohësh Krishtin, po të më njihni mua, edhe atin tim do të njihni. Ashtu siç dhe e keni parë. Dhe këtu zgjidhet një dilemë e madhe, motra dhe vlezër, aleluja. Perëndia erdhi në shëmbëllim mishi mëkatar. E falenderojmë Perëndin. Dhe ne e pamë. Dhe ne e prekëm. Dhe në ne veprojmë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe këtu, thotë Filipi, Zot, na i trego atin dhe na mjafton. Trego na i kush është ati. Jezusi thot, ka kaq kohë që unë jam me ju dhe ti nuk më ke njohur akoma, o Filip. Ka kaq kohë që unë jam me ju, veproj. Ju shihni gjërat të mëdha në jetën tuaj. Çfarë panë, motra dhe vlezër, aleluja, me Jezus Krishtin? Po panë që ishte jeta, motra dhe vlezër, aleluja.
o panë motra dhe vlezër që të verbrit i erdhën sy, o panë që të vdekurit motra dhe vlezër u rinjallën. E falenderojmë Perëndin. Po panë motra dhe vlezër në Jezus Krishti që kishte pushtet, ti thoshte erës dhe detit pusho dhe e dëgjonte, i bindej. Po panë motra dhe vlezër, aleluja, që njeriu nuk jeton vetëm me bukë. Ka kaqku që jam me ju. Dhe të gjitha këto gjëra, motra dhe vlezër, i jetojnë edhe të krishterët sot. Ka kaqku që jam me ju, thot Zoti. Dhe nuk keni kuptuar, nuk më keni njohur akoma. Kush është motra dhe vlezër, ai që të zgjodhi? Trishtohet zemra juaj, thot, për çfarë? U zvoglua dora e Perëndisë që të ka thirur dhe të ka thënë të dua. Nuk mund të zgjidh problemin tënd Perëndia që të ka folur motra dhe vlezër, aleluja. Nuk më ke njohur akoma, thot Zoti. Kush më ka par mua, ka par Atin. Si val po thua na i trego Atin? Ai që ka njohur vërtet Jezus Krishtin, ka par Perëndin, thot motra dhe vlezër, ka par Atin. Si kërkon të më njohësh, të më trego ma Zot, kush është? Perëndia të ka zgjedhur motra ime, vllai im, aleluja. Për një vepër të madhe. Bëuni gati, thot Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, unë do shkoj, t'ju pregatis vetë dhe do vit ju marr. Që të jetojmë së bashku, për këtë ju thira, për këtë ju nxorra nga kjo botë. Bëuni gati, thot Zoti. Ky është plani i Perëndisë për të gjithë ata që e duan Perëndinë. A nuk beson se unë jam në Atin dhe se Ati është në mua? Fjalët që po ju them, nuk i them nga vetja. Ati që qëndron në mua është ai që bën veprat. Shkoni çfarë lidhje, motra dhe vlezër, është me Jezus Krishtin. Fjalët që unë po ju them, janë fjalë të Atit tim. Nuk po flas nga vetja, ashtu si shikoni ju në mish, motra dhe vlezër, por Ati që banon në mua, flet, ju flet juve. E falenderojmë Perëndin. Fjalët që po ju them, nuk i them nga vetja. Ati që qëndron në mua është ai që bën veprat. Çdo vepër, motra dhe vlezër, aleluja, që bën çdo i krishter, çdo njeri, nëse, motra dhe vlezër, është i mbushur plot me praninë e Perëndisë, nëse unë dhe Ati thotë do të vim të bëjmë banesë në ty, nëse ata bëjnë banesë, motra dhe vlezër, në ne, quhen bi të Perëndisë. Pse, motra dhe vlezër? Sepse veprat që bën njeriu i krishter, i bën Ati, motra dhe vlezër, aleluja, në te. Nuk i bën njeriu. Për shkak të veprave që shihni, besoni, thotë, motra dhe vlezër, aleluja. Si mund të besojmë ky është biri i Perëndisë? Cilat janë ato gjëra që do të bëjnë të veçantë nga njerëzit, birin e Perëndisë? Nga veprat, për shkak të veprave, thotë, që ju shikoni, thotë, motra dhe vlezër, aleluja.
Nëse ati nuk është në mua, nëse fryma e Perëndis nuk është në mua, nuk banon në motra dhe vlezër, kripa që ju jeni bëhet e amësht. Kripa nuk ka vlerë, thot motra dhe vlezër. Kur ati banon në ne, ju jeni kripa e botës. Ju jeni drita e botës, motra dhe vlezër, aleluja. Për shkak të veprave që ti bën, aty duket, motra dhe vlezër, kush banon brenda teje? Nëse nuk banon Zoti, motra dhe vlezër, është pashije. Themi jemi të krishterë, motra dhe vlezër, por askush nuk e shijon. Përshka këtë veprave tuaja, do të dalojnë dhe çfarë, do të lavdërohet emri i Perëndisë. Pse? Sepse Zoti banon në ju. Kjo lidhje është, motra dhe vlezër, me bijtë e Perëndisë. Ashtu si unë jam një me Atin, ashtu dua dhe ju të jeni një. Si do bëhemi një, motra dhe vlezër, aleluja, duke qenë tërbashkë? Jo. Një do të bëhemi nëse, motra dhe vlezër, kemi njohur vërtet Zotin dhe ai banon në ne. Atëherë ne jemi një, motra dhe vlezër, aleluja. Në të vërtet, po ju them, kush beson në mua, do të bëj edhe ai veprat që bëj unë. Shikoni, motra, çfarë thot? Fjala e Perëndis. Kush beson në mua, do të bëj në jetën e ti veprat që bëj unë. Sa e madhe është, motra dhe vlezër, aleluja, të banoj Zoti në ne dhe çdo vepër që ne bëjmë, motra dhe vlezër, t'i jepet lavdi Perëndis. Ai do të bëj, thot, veprat që bëjunë nëse besoni në mua. Dhe çdo njeri, motra dhe vlezër, aleluja, analizon dhe kontrollon veten. Këto që unë bej, janë veprat e Jezus Krishtit, janë veprat e Zotit. Këto vepra që duken, motra dhe vlezër, që njerëzit mi shikojnë, janë vepra që janë si pas vullnetit të Perëndisë. Sepse thot fjala e Perëndisë, ai që beson në mua, do bëj të njëjtat gjëra që bëj unë. Kam ardhur me një mision, motra dhe vlezër, aleluja, të heqë mëkatin e botës, të flijohem që çdo njeri që beson në te, thot, të ketë jetë të përjetshme. Ju jeni bijtë e Perëndisë. Bijtë e Perëndisë, po të kanë një mision, që je zgjedhur nga Perëndia, ke një mision në jetën tënde. Një thirrje nga Perëndia. Për çfarë? Që të dëftehen veprat e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Që të jesh i ngjashëm me Jezus Krishtin. Që të mos jetosh, motra dhe vlezër, në botë, por të jetosh me shpresën e madhe që Zoti do vi të më marrë. Që atje ku jam unë, të jeni dhe ju. Kjo është shpresa jonë, dhe çdo njeri që e ka këtë shpresë, motra dhe vlezër, lufton për këtë, tërkon. Jo, kur të vi koha, motra dhe vlezër, do të bëhem gati. Koha është sot. Sot
të jem gati për të takuar Perëndin, për të lënë çdo gjë, motra dhe vlezër, aleluja. Përgatitemi gjithmonë për këtë gjë. Për këtë jemi thirrur. Këta janë bijë të Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Që kanë këtë shpresë. Dhe këtu bëhet fjalë, motra dhe vlezër, për ardhjen e Zotit tonë. Dhe ardhja e Zotit tonë do të vijë që të marrë të vetën, thotë motra dhe vlezër, të zgjedhurit, ata që e presin. Për ata do të vijë Jezus Krishti. Për ata që ecin si pas vullnetit të Perëndisë. Për ata që e duan Perëndinë. Po unë e dua Perëndinë. Ai që më do mua, të zbatojë fjalën time. Nga kjo do të dalohet, motra dhe vlezër, aleluja, që ne e duam Perëndinë. Ai që zbaton fjalën e Perëndisë, ai që ecën si pas vullnetit të Perëndisë, ai pret, motra dhe vlezër, aleluja, është çliruar nga të gjitha gjërat, i konsideron të gjitha gjërat në këtë botë pa vlerë. Dhe shembulli ynë është apostolli Paul. Nga një Saul, motra dhe vlezër, aleluja, Zoti e zgjodhi, dhe që në momentin që Zoti ju shfaq, ai i shërbeu vetëm Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Jo vetes, por fjalës të Perëndisë, në dispozicion të Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Këta janë shembuj në fjalën e Perëndisë. Dhe ne si bijë të zgjedhur, motra dhe vlezër, duhet e ecim në këto shembuj që kemi Jezus Krishtin dhe të gjithë të zgjedhurit. Lanë çdo gjë. Nëse keni lënë çdo gjë, tha Zoti, për shkak të emrit tim, tha, 100 fish kam për t'ju dhënë, tha, motra dhe vlezër, aleluja. Ke lënë çdo gjë për Zotin. E ke këtë marrëdhënie me Perëndinë. Ke gëzim në zemrën tënde. Ke paqe në zemrën tënde. Nëse nuk ke gëzim, nëse nuk ke paqe, gëzimi dhe paqja vinë nga Perëndia, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe këtu prandaj na këshillon, mos u trishtoni për asnjë gjë, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse thirrja e Perëndisë për ne është pikërisht bëuni gati, bijtemi. Fryma e shenjtë na flet vazhdimisht. Zoti po vjen. E falenderojmë Perëndin. Për çfarë po vjen, motra dhe vlezër, aleluja? Do vijë siç erdhi më përpara? Jo, motra dhe vlezër, aleluja. Do vijë të marrë të zgjedhurit e vet, dhe ky takim thot do të bëhet në ajër. Dhe që nga i moment ne do t'i jemi përgjithmonë me Zotin. Amen. E falenderojmë Perëndin. Kush do t'i jetë gati, motra dhe vlezër, aleluja, a i do të takojë Perëndinë. Kini kujdes të Zoti dhe na sjell një shembull në fjallën e Perëndisë, 10 virgjëresha. 5 ishin të zgjuara dhe 5 ishin budallaqe, thotë. Ato të zgjuara, thotë, motra dhe vlezër, ishin të gatshme që të takonin vendrin. Dhe kishin vaj në kandilin e tyre. Jetonin me këtë shpresë, nuk e shuanin shpresën, por jetonin vazhdimisht me këtë shpresë, do të vijë vendri. Po këto budallaqe, ku ishin? Në kishë ishin dhe këto, motra dhe vlezër, aleluja. Por shpresa e tyre nuk ishte do të vijë dhendri sot. Kush e di kur do të vijë? Të krishterë, motra dhe vlezër, aleluja. Por që nuk janë gati të takojnë dhendrit. Që të lenë çdo gjë. Nuk janë shkëputur, motra dhe vlezër, aleluja.
nga të shirat e kësaj bote, nga gjithë servirjet që i bën djalli, motra dhe vlezër, aleluja, kurse Zoti na thotë, ju jeni qytetar qiellor. Ju e s'kini asnjë lidhje, thot Zoti, me këto gjërat e kësaj bote. Qytetar qiellor. E falenderojmë Perëndin. Dhe ato nuk e takuan, motra dhe vlezër, Zotin. Dhe nuk ynë. Dhe e dini, shpeni sa e rëndësishme është fjala. Çfarë ju thot Zoti? Nuk ju kam njohur kur. Nga vini. Po ne, që ishim në kishë, Zot, ti i bëre të ato gjëra në ne, Zot. Zoti ju thot, nuk ju kam njohur. Si mundet, motra dhe vlezër, të thot Zoti, nuk ju kam njohur? Të krishterve? Sepse ata nuk kanë qenë asnjëherë, motra dhe vlezër, gati për të takuar Perëndin, të flasin me Perëndin, të jetojnë për Zotin, të ecin si pas vullnetit të Perëndisë. Prandaj Zoti thot, s'të kam njohur, nga vjen? S'ke ardhur do njerë në mua? Nuk më ke pyetur do njerë mua? Nuk ju kam njohur, thot Zoti. E dini sa e trishtushme është, motra dhe vlezër, të thot Zoti, tërkon, motra dhe vlezër, ke qenë në kishë, dhe Zoti të thot, s'të kam njohur. Të shumë kujdes, motra dhe vlezër, aleluja. Mënyra se si ne jetojmë, mënyra se si ne shpresojmë, dhe çfarë, motra dhe vlezër, shpresojmë, dhe çdo të thotë, ti jesh biri Perëndisë, dhe çdo të thotë, ti jesh qytetar qiellor. Është shumë e rëndësishme që njeriu të kuptojë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe Zoti pikërisht gjithmonë, motra dhe vlezër, na thret, heja tek unë, biri im, heja tek unë, bija ime. Të flasim, të komunikojmë së bashku. Të kemi një marrëdhënie me Perëndinë, që ta njohim. Kush është? Jo kam të gjuar, motra dhe vlezër, për te. E kam njohur. Ka erdhur, më ka folur, motra dhe vlezër, aleluja. Kam biseduar me te. Kam djerë dorën e Zotit në jetën time. Kjo është marrëdhënia me Perëndinë, motra dhe vlezër, aleluja. Gjithmonë flas me Perëndinë. Gjithmonë e shikoj Zotin. Po si e shikon, vla, aleluja? Duket, motra dhe vlezër, aleluja, në gjendjen tonë brenda nesh. Si është njeriu që ka Perëndinë brenda ti, motra dhe vlezër? Ka paqe. Ka dashuri, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse Perëndia është dashuri. E falenderoj, Perëndin. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër.